E posta se syrita për dora Gjanë vetura Ku jemi vërtet? Në përmet, Modoro, në përmet. Edhe përmeti i bukur, përmeti i kulturës. Qyteti i luleve ka problematikat e veta me luftën e Covidit. David, do flasësh mirë se e ke qytetin e grua, se kuptova. Po e di, Morxhan, kuptova. e di, 90 gra që punojnë në një fasoneri ka mbetur për bukën e gojës, sepse nuk përfitojnë dot pagën e luftës. Se përfitojnë pagën? Duhet ta përfitonin, por çfarë ka bërë pronari që ja pas ka mbathur në Greqi? A i ku në Greqi i vetë? U pagoka asiguracionet. Po në qofë se i paguan asiguracionet, supozom i ka marrë rogën. Jo, asiguracionet u paguan, po rogën na! Që ka tipa i? Shumë i lezetshme. Prandaj ka ikur në Greqi, se t'ishte këtu, nese, janë diqe vetë. Mëngjes për me, mirë mëngjes o për me, trëndafilit borzinoku, era se që vje, jem shumë shpet, erë tonë o mëngjes, e matë për ty unë kam, për me derisa të vdes. Përshëndetje miq të Fiksit, kemi ardhur në qytetin e Përmetit pasi kemi marrë një ankesë nga rreth 90 gra, të cilat punojnë në një fasoneri në qendër të qytetit. Ato pretendojnë që kanë që prej muajit mars që nuk marrin asnjë pagesë, as pagën e luftës. Ju keni punuar gjatë kësaj periudhe? Jo, sot po dal nga shtëpia për të bërë një protest, për të kërkuar një të drejtë që na i ka thënë kryeministri që ju me pezullimin e punës do të përfitoni pagën e luftës. Kjo gjë nuk ka arritur akoma tek ne. Na kanë njoftuar prej 4 dite. I kanë plotësuar kushtet që duhen, distancat që në fillim? Që në fillim jo, masat janë marrë, po bëjnë një javë, që është marrë masa e distancimit. Ju ku jeni drejtuar tjetër? Kemi vajtë në polici, kemi bërë krahasim penal për administratorin, se siç e thamë, ne kemi të gjithë me administratorin, sepse ai na i ka mohuar këtë gjë. Dhe na ka thënë që nuk u takon. Nuk ka mohuar çfarë? Pagën e luftës? Pagën e luftës, po. Me që nuk u takon, tha nuk ma pranon sistemi, ne i kemi kërkuar të paktën të na jepte një rrogë minimale, një pagë mujore, as këtë ka refuzuar duke na dhënë që të marrin 50.000 lekë të vjetra. Ju më thatë që keni qenë te bashkia. Çfarë u la në takimin e fundit që ju patët atje? Në bashki ishtim bashkë kryetarja dhe administratori Konstantin Çaro. Ai na la të kuptoni që neve të pranoni 5 vjeçën dhe do t'ja u hedh sipas atij, do t'ju hedh 5 vjeçet e tjera të plotësoj një muaj me 15 diçet apo me muajin tjetër në vazhdim. Ne 5 vjeçë po flisnim për 50.000 lekë. Po, 50.000 lekë të vjetra, po. Nuk ram dakord sepse neve me 50.000 lekë të vjetra kemi 2 muaj, siç e morët vesh që jemi pa punë. Me 50.000 lekë të vjetra ne çfarë mund të bëjmë? Kemi detyrime të tjera, kemi fëmijë. Ato s'dalin as për ushqime kur i thonë pra asnjë gjë 50.000 lekë. Ne kërkojmë të paktën të na jepte një rrogë. Pse refuzuat të riktheheshit në punë në mars? Sepse nuk ishin plotësuar kushtet. Asnjë kusht. Thjesht na morën të fillojmë punë, po asnjë kusht nuk ishte plotësuar. Pronarët tanë, ata që drejtojnë këtë punë, ata kishin shkuar në Greqi, s'mundeshin të vinin. Po deri në çfarë dite ju rezultoni që t'ju janë paguar sigurimet pranë tatimeve? Muajin mars, neve në datën 12 u mbyll puna me urdhër të shëndetësisë, policisë dhe ishin 10 ditë pune gjatë gjithë muajit që jemi paguar në banka 100.000 lekë. Kurse zotëria këtu ka hedhur 260.000 lekë muajin të plot në sistem dhe sigurimet deri në fund të muajit. Po ju e keni marrë pagesën? Jo, pagesën jo, 260 jo. Thjesht janë në sistem. Na kanë regjistruar sikur ne ndodhemi në punë dhe tek neve nuk ka ardhur asnjë sinjal pagese. Aktualisht në ambientet e fasonerisë janë duke punuar rreth 15 punonjëse, të cilat kanë rënë dakord të marrin pagesën prej 50.000 lekësh të vjetra. Punonjësit e tjera që ndodhen jashtë ambienteve jo se nuk duan të punojnë, por nuk janë dakord për të marrë një pagesë minimale. Ato kërkojnë të marrin pagën e luftës.
Përshëndetje. Si ja kaluat? Mirë, nga emisioni Fix Fare vi, kemi marrë një ankesë nga zonjat që janë këtu jashtë. Atëherë unë jam sekretarja, në ekonomistin e kemi në Gjirokastër, jemi filial, do me thënë Gjirokastës dhe kompetencat tjera. Ju keni folur me ata që kemi ardhur në sot këtu, na presin në qoftë se unë shkoj në Gjirokastër? Kam informuar për të gjitha, do me thënë, ne jemi një biznes i hapur, Grati kam informuar nëpërmjet një mesazhi, kam njoftuar disa herë, ndërmarrja është e hapur, vazhdojmë aktivitetin. Të lutemi, bëni një telefon dhe i thoni të vinë gazetarët në Gjirokastër për t'i dhënë një intervistë? Do komunikoj me ta. Edhe na ktheni një përgjigje. Do t'i vënë në dijen. Faleminderit, rrofsh. Më tha që mund të shkoni të bisedoni me të. Për t'ju dhënë një intervistë për të sqaruar gjithçka rreth situatës. Okej, dakor, faleminderit. Interesante. Interesante shumë. Disa zonja aty punonin dhe në të zezë me 50.000 lekë të vjetra. Shikon, dëgjo, se ke gabim, 50.000 lekë ora nuk është keq. Unë habitem pse këto tjerët nuk ishin pranuar. Qa ora, ma? Po mirë më dita, 50.000 lekë dita? Jo, mërë dita, jo, ej. Po qarë? Mblidhi plumbat. Po më qa kemi? 50.000 lekë në muaj, ej. Po, më po. Se ku jeni kështu, ti ishte 50.000 lekë ora, sa mbaroja fiksi shkoja unë punoja në përmet. Dale. Shkojmë takojmë pak administratorin dhe di ku e takojmë. Ku? Në Gjirokastër. Po falë një sekunda, se tani po e bëj lidhjen. Nuk është në përmet? Jo. Aha, po mirë më që ka Gjirokastrit. Nuk e se. E po e ndiqë. Bashkë me punojnëse, përfaqësuese të filialit të Përmetit, ne kemi ardhur në Gjirokastër, aty ku është edhe qendra. Do të kontaktojmë me ekonomistin i cili do të na sqarojë pse ka lindur kjo problematik. Fillimisht do të futemi ne me kamerën e Fixit, pasi nuk pranon të ballafaqohet me punojnëset e tij. Sipas vendimit të qeverisë, fasonet nuk kanë qenë facilitet të mbyllur. Në rritë mbyllur, derisa të plotësonin kushtet për të ruajtjen e distancave, për marrjen e masave. Marrim gjërat që me radhë. Sipas këtij vendimi, ne kemi zbatuar të gjitha rregullat që duheshin. Nëpërmjet është edhe një ligj përgjigje për ato, unë jam mbuloj Gjirokastër. Dhe po them, me sa më i kanë informuar, ka njoftuar njerëzit që të vinë në punë. Nuk kanë pranuar që të vinë në punë. Ja, kanë vajtur njerëzit në punë dhe nuk plotësonin kushtet e distancës. Nuk plotëson ata thonë. Tash janë 90 punonjës kundër një administratori. Nuk besoj se s'do ndonjëri të punojë dhe të marrë. Tani po mos zbatoj ato rregullat. Edhe kompania ka thënë, aktivitetin ne nuk e lullit për arsye sepse ne kemi shumë punë aty brenda. Edhe kemi sqaruar, ne kemi thënë që aktiviteti i shoqërisë nuk është mbyllur asnjë ditë. Si Gjirokastra dhe Përmeti, sipas ligjit, siç e përmend. Edhe sipas ligjit duhet që ata punojnë duhet të largoheshin nga sistemi. Po pse nuk e larguan nga sistemi? Po nuk do të deron më njëri të bëjë. Unë kam gjithë puna në brenda. Si të largojmë njerëz? Po ju keni paguar për muaj mars, keni paguar siguracionet ose i ka paguar sepse i ka paguar sigurimin shoqëror për arsye sepse kompania nuk ka dashur të zbojë njerëz. Edhe këtu kishin 3 ditë, 4 ditë s'vjen njerëzit në punë. Por ama ditën e 5 në punë. I plotësuat kushtet këtu? Kushtet njësoj ishin. Si që ishin të gjitha, shumë të gjitha edhe në... Si të gjitha, sepse duhet kishit distancë... Shko fillimisht ishte 1 metër. 1 metër e plotësua. S'mund t'i japun pak lufte një kohë që unë si kam zbuar nga sistemi i sigurimit. Pas rrogën sekretën? Po shok t'i japun, kur s'vjen punë. Ato e dimi jo, sepse nuk besoj se 90 gram nuk vinë Shko më fali që jo, nuk është fajt tim. Shko, ajo nuk është fajt tim që unë s'kam të rrogën. Unë e kam patur aktivitetin këtu dhe i kam arro. Ka qenë punë. Dakor, pra këtu ndoshta e plotësuar. Dhe në përmend, aktiviteti ishte hapur, nuk ishte mbyllur. Edhe s'vinin njerëzit. Atëherë aktiviteti nuk mund të qëndrojë hapur nëse ti nuk plotëson kushtet e vendosura. Po jo më duhet aty ishin këtu, unë flas para ata që unë do të kam thënë që kushtet e kemi plotësuar. Po për kontrolli kanë ardhur për distancë? Po, këtu nuk kanë ardhur, por kanë dërguar në përmet. Nuk vjen për përmet, kush vetëm në përmet. Këtu ka sistemi i menë, thotë që shoqëria e Përmetit është e mbyllur për këtë arsye. Unë s'kam asnjë email të kësaj natyre fare në sistem. Nuk ka vajtur në Përmet. Po nuk di mos e ka vajtur, po s'ka në fall. Mund të kenë vajtur në Përmet, po flas. Mund të kanë vajtur apo nuk? Një sekond, nuk mund të hedhë fallun. Unë e hedh fall përcaktoj qartë atëherë kur vjen një shkret zyrtar. Shkret zyrtare nuk e. Jo, s'ka, mas e lloj shkret zyrtare. Si kjo. Kjo thotë aktiviteti i Përmetit mbyllur.
Ndërsa unë, ideja ka thonë, po ka sigurim me shoqëror. Ju e keni deri në mars, në muajin prill, pse nuk aplikuat për këta punonjës, se ju në muajin prill nuk i keni në punë. Nuk e jam vendim. Ka një datë saktuar. Deri kur ishte data? Brenda datës së 10 prill është. Po pra i për muajin prill atyre punonjësve si keni paguar siguracione? Do t'i paguajmë. Do t'i paguani siguracione, po pagat prapë nuk do jepni. Nuk do japni. Ndihmuat që ta mbajë punëtorin, nuk e zbojë, nuk e heq. Po paguani pra nëse do ta mbash, po se kushtet nëse do ta mbash. Ja te punon, çfarë punon për ne disa? Çfarë punon për Me ne? 15 veta, kanë Po 20 veta, po një nisi u vjet, aktiviteti. Kanë filluar punë dje. S'ka rëndësi se kur kanë filluar aktiviteti ka qenë. Pse nuk filluar? Më nuk vjen njerëz në punë. Ne po vajta unë para ballvajtim në bashkim do thamë atje. Pse s'vjen ajo? Unë po kam frikë. Çfarë ka mundsi ka frikë? Unë të plotësoj kushtet. Mirë njëra ka frikë, po 89 të tjera? Po nuk e di çfarë kanë të tjera. Do dini ti sqaroni gra? Jo, nuk kam se sqaroj. Pa ato janë të pasqaruara, nuk ishin të që ti sqaroni. Kam drejt fare, unë e kam sqaruar në Po bashkim. administratori ku është? Është në Greqi. Pavarësisht urdhrit të qeverisë për mbylljen e fasonerive derisa të plotësonin kushtet, filiali i Përmetit, por edhe Gjirokastra nuk kanë ndaluar punën për asnjë ditë. Sipas ekonomistit, kanë punuar me kohë të plotë gjatë gjithë periudhës. Për këtë arsye ka deklaruar edhe siguracionet. Zotria nuk pranoi të ballafaqohej me ju, por na vuri në dijeni që ju jeni njoftuar disa herë për të paraqitur në punë dhe nuk jeni paraqitur, kushtet ju ishin plotësuar. Okej, kushtet u plotësuan në datën 30 prill. Pse thoni që u plotësuan me 30 prill? Po në atë datë, se atë datë e morën vesh që do hapin ndërmarrja, na informuan kështu me telefon. A mund të na Pastaj tregoni? kanë dërguar mesazhet. Në datën 1 maj për në datën 4 që do hapet puna, ditën e hënë. Atëherë mesazhi thotë zonja Estera Jaupa ju njoftoi se të hënën me datë 4/5/2020 fillon puna. Po, dhe këto Dhe emri i firmës. që në punë vajzat, ato përgjegjësit na kanë dërguar na një mesazh dhe thotë ditë për ditë, ju rikujtojmë se filluan punë ditën e hënë. Kaq. Po tani si do gjendet një zgjidhje se ne kemi 2 muaj që vori në shtëpi. Çfarë kemi neve tani se çfarë bëjnë këta mbrapa krave tan? Ai thotë le të vi në punë. Pa marrë një lloj pagë si të vete, unë kam 2 muaj pa punë. Si të vete, unë po vajta atje në punë tani, ai do thotë, hajde u fute brenda s'të paguaj thotë. Ka të besosh në këtë histori, modero. O Devi, Hallegjiun besa. Po tash ti, jo, prit një sekond. Prit se duhet jemi të drejt me të dyja palët. Po. Administratori thot që kushtet e fasonerisë janë të gjitha, mund të punojmë normalisht. Punojnëset nga ana tjetër thonë qa kushtesh më. I vetmi kusht që ishte aty ishte që dera ishte hapur. Nuk është pak, mund futesh brenda, mund punosh, se çfarë doni më tepër. Jemi që jemi në Gjirokastër. Pyesim te inspektoriati shëndetësor, shtetëror. Ishe. Nga datat që ne kemi marrë urdhrin për të filluar kontrollet për rastin e Covidit, për rastin e pandemisë, ne gjatë gjithë kohës në rrethin e Përmetit ku kemi bërë monitorime apo qoftë dhe inspektime, por kryesisht monitorime tek ky subjekt në fjalë, na ka rezultuar gjatë gjithë kohës i mbyllur. Domethënë dhe këto e kemi të dokumentuar me dokumentacionin ton të brendshëm sipas rregullave tona. Ne rreth datës 29 prill kemi pasur një telefonat nga përfaqësuesi i subjektit ku është kërkuar që në bashkëpunim me të shikohen të gjitha kushtet brenda subjektit. Kemi shkuar me inspektorët tanë, kanë lënë detyrat përkatëse se çfarë duhet të ketë në bazë të protokolleve dhe të gjitha urdhëresave të Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale dhe kemi lënë detyrat për të plotësuar gjitha këto masa mbrojtëse që duhet të ketë një fasoneri. Kur ju bët kontrollin, ishin të gjitha këto masa mbrojtëse? Kur ne kemi bërë kontrollin, kemi lënë detyrat specifike me dokumentacion dhe me relacion përkatës, kur ja kemi lënë dhe subjektit për t'i plotësuar përpara se ai të hapej. Që do të thotë, përpara se ai të hapej, të krijonte distancat prej 2 metrash nga punojësi në punonjës, të kishte termometrin lazer, regjistrin përkatës për mbajtjen e temperaturës, të kishte mjekun e në subjektit dhe gjitha masat higjieno-sanitare që i përban protokolli për fasonerit. Jeni rikthyer për rikontroll në qoftë se i ka plotësuar këto masa? Ne në momentet më të shpejta, pasi kemi dhe punë tjera me task force-ën, do të rikthehemi, qofse subjekti do të jetë në rregull, do të vazhdoj punën, qofse subjekti nuk do të jetë, varet nga inspektimi në rregull, do të merren masat administrative ka shiti sipas legjislacionit të fuqi.
Pavarësisht se administratori pretendon se subjekti nuk ka qenë asnjë ditë i mbyllur në përmet, sipas inspektorit rezulton e kundërta. Madje për hapjen e subjektit, ai ka thirrur për kontroll inspektoriatin vetëm pas 2 muajsh. Kjo datë përkon edhe me datën që janë thirrur punonjësit në punë me anë të një mesazhi. Pas kontaktit që Fiksi pati me administratorët, këta të fundit për herë të parë pas 2 muajsh i bën punonjësve kërkesë me shkrim duke i kërkuar të paraqiten në punë. Në të kundërt, do të merren masa administrative. Punonjësit kanë bërë edhe një ankesë pranë Inspektoriatit të Punës, të cilët kanë detyrimin ligjor për kontrollin e këtyre subjekteve, por ende nuk kanë marrë asnjë përgjigje. Gjithashtu, pas këtij inspektimi që ende nuk është kryer, mbetet për të sqaruar fakti nëse subjekti ka bërë apo jo evazion fiskal, duke derdhur siguracionet, por jo pagat për punonjësit e tij gjatë këtyre 2 muajve. Veprim që pretendon se do ta bëjë edhe në të ardhmen. Tani në gjithë të hallë, në gjithë të problematik, që i ka rënë në kuriz 90 grave dhe gjora, 90 familjeve që vuajnë dita ditës. Në këtë kohë krize për bukën e gojës, unë kam vetëm një thirrje që ja bëj Pronarve? Pa le pronarin. Le pronarin së është Greqi për qevë. Ja, su file. Jo, mor, jo, nuk e kam për pronarët. Fike, më fike. E kam për inspektoriatin e punës. Prandaj ju lutem. Shkoni në Greqi me pronarin. Jo, mor, jo, ju kam rixha. Me që jeni inspektoriati punës, bëjeni një punë. Bënin punën tuaj. Shkoni dhe shikojni këto kompani, këto fabrika, këto fasoneri që kanë probleme dhe të gjitha këto hallet, të gjitha këto problematika që ju nuk po i ndiqni, gratë e gjora po vuajnë për bukën e gojës sot e kësaj dite. Devi shumë po kërkon. Si shumë po kërkon? Në qoftë se çdo kush do bënte punën e vet, Shqipëria do ishte ndryshe, shumë po kërkon, ta them si. Po çse ke keq ti? Edhe ti se ke bërë ndonjëherë punën tënde. Po mua kjo pëlqen. A kupton? S'na gjedi ore. Ama një zgjedhje kam, Devi. E di, për dhimbjen e kokës time, ti bie murit me kokë. Po jo, Devi, jo. Ka dhe mënyra tjera. Çfarë? Ta fusull me grusht. Ashtu, jo, për Devi, ja ku e ke Maxi Jessic, i thot dhimbjesik. Kjo është ajo? Si kjo është ajo? Po sa çuni mirë është ky. Le të vinë miq tan.